Kryeministri Edi Rama i ka vënë kryqin hallit të mira familjeve të pastreha e në nevojë të mbetura pa shtëpi pas tërmetit, për të favorizuar biznesin e ndërtuesve të kullave, oligarkëve dhe klientëve të lidhur me të, disa prej cilëve janë trafikantë që pastrojnë miliarda në ndërtim. Me vendim qeverie numër 553 datë 1 tetor 2025, Rama shfuqizoi vendimin numër 79 datë 31 janar 2020, me cilin ishte planifikuar që zona autotraktorët në Tiranë të kthehej në një zonë ndërtimi me 2000 banesa sociale për strehimin e familjeve të mbetura pa shtëpi pas tërmetit, për familjet në nevojë dhe çiftet e reja. Ky projekt do të realizohej nga Bashkia e Tiranës përmes shoqërisë shtetërore Tirana DCSHA, ndërsa banesat do të shpërndaheshin nga bashkia nëpërmjet dhurimit për familjet e dëmtuara ose me kontrata qiraje të lehtësuara. Banesat do të financoheshin nga fondet e marra përmes kredisë dhe donacioneve ndërkombëtare në vlerën 1.2 miliard euro, që qeveria shqiptare i mblodhi posaçërisht për këtë qëllim. Por për 6 vite Rama nuk e zbatoi vendimin për ndërtimin e kësaj zone të re banimi, ndërsa fondet dhe donacionet e mbledhura për projektin nuk dihet se ku kanë përfunduar. Për më tepër ai nuk ka lejuar as verifikimin nga auditi i brendshëm i Ministrisë së Financave. Më 1 tetor 2025 Rama afirmosoi shfuqizimin e vendimit të vitit 2020, duke anuluar projektin për ndërtimin e 2000 apartamenteve sociale dhe shuar shpresat për strehimin e mira familjeve në nevojë. Në vend banesave sociale, kryeministri ka urdhëruar që sipërfaqja e zonës autotraktorët të përcaktohet si zonë e zhvillimit me ndërtime të larta. Agjencia e Zhvillimit të Territorit ka nisur tashmë të pranojë kërkesa nga kompanitë e ndërtimit për ngritjen e kullave, hoteleve dhe qendrave tregtare. Secilët oligark apo biznesmen të lidhur me trafikant do të ndërtojnë në këtë zonë dihet vetëm nga Rama, i cili do të përzgjedh vetë ndërtuesit dhe t'i pajisë me leje ndërtimi. Ndërkohë familjet e pastreha dhe çiftet e reja që mashtruan me premtime gjatë fushatave elektorale nuk do të kenë asnjë mundësi për të përfituar një banesë, sepse kryeministri mendon vetëm për kullat dhe fitimet e klientëve të tij. Kujtojmë se më 28 prill 2025, pak para zgjedhjeve, Rama i shoqëruar nga ministra e deputet zhvilloi një takim me banorët e pastre të zonës autotraktorët, ku premtoi ndërtimin e banesave sociale. 5 muaj më vonë, më 1 tetor 2025, ai shfuqizoi vendimin dhe i hapi rrugë ndërtimit të kullave.